Banka Botërore ka publikuar së fundmi raportin Gratë Biznesi dhe Ligji për vitin 2024. Ky raport është i pesti në seri dhe mat ligjet e rregullore që ndikojnë në mundësitë ekonomike të grave në vende të ndryshme të botës. Raporti paraqet 8 tregues të strukturuar rreth ndërveprimeve të grave me ligjin, të cilat lidhen me sigurinë, vendin e punës, pagën, martesën, prindërimin, sipërmarrjen, dallimet gjinore në pronë dhe trashëgimi, si dhe pensionet. Me sfidave të vazhdueshme të zhvillimit të grave identifikohen pengesat të shumta. Për këtë arsye qeverit mund të përdorin këtë raport për të identifikuar barrierat për suksesin e grave, heqjen e tyre dhe nxitjen e përfshirjes ekonomike si dhe inkurajimin e ligjeve të cilat nuk janë diskriminuese. Në këtë raport përfshihet edhe vendi ynë i cili është vlerësuar me 91.3 pikë në indeksin e përgjithshëm, ka 100 pikë në total dhe është rënditur në vendin e 41 mes 190 vendeve. Krahasuar me vendet e rajonit, Shqipëria rënditet e treta. Në vend të parë me më shumë pikë është vlerësuar Serbia me 93.8 pikë, ndjekur nga Kosova me 91.9 pikë. Vendi ynë ka lënë pas Maqedoninë e Veriut, Malin e Zi dhe Bosnjë-Hercegovinën, të cilat janë vlerësuar me nga 85 pikë secila. Krahasuar me edicionin e vitit kaluar, nuk vëren ndryshime sa i përket vlerësimit me pikë në vendet e rajonit, megjithatë Shqipëria dhe rajoni gëzojnë pozicione të kënaqshme në raport, krahasuar me vendet e tjera të botës. Shqipëria madje duket se ka performuar më mirë edhe se disa vende të zhvilluara të Evropës dhe botës. Në nivel më të gjerë shohim se këtë rënditje kryesojnë shtete si Belgjika, Kanadaja, Danimarka dhe Franca, ndërkohë që në fund të rënditjes kemi vende si Jemeni, Afganistani apo Irani, pra vende ku ligji nuk ndikon në mundësitë ekonomike të grave.